Shteti na ka përzi me këto punë dhe na ka ngatërru çdo gjë. Ne me marrë vesh e kena ba çdo gjë, me mirëkuptim. Ka ardhë ande, ka pëlqy gocën, e pëlqeu goca e mori. Me marrë vesh me prindit e dhandrit, me prindit që jemi ne të gocës. Po sa vjeçe ishte goca në atë? 13 vjeç. 13 vjeç. Po. E dinte dhëndri juaj? Po. Me marrë vesh. Po. Ne kemi traditët e tona. Ashtu martu. Kështu jam martu dhe vetë, në familje të mirë, kam gjashtë fëmijë. Ashtu e kemi raca. Kemi traditët tona që i martojmë vegjël. Që e dini edhe ju vetë. Nuk jena sot, pavarësisht që ka dalë ligji i ri tash. Nga 12 nga 13 martu. Sa vjeçe ishte vajza juaj kur lindi? 14 vjeç. 14 vjeç. 13. As kena marrë vesh. Dhe një që kena marrë vesh që është dënu 25 vjet, që është paraburgim. Sa e vështirë është e gjithë kjo situatë për vajzën tuaj, duke qenë se ka një mbështetje për të kujdesur për fëmijën? Shumë vështirësi e madhe është. Sepse ka bashkëshortin për jashtë, se ai del për kraje. Tash u bë vetë i dytë gocë edhe burri që ka mrena, vetë i tretë. Veç gjyshe e vjet e dhandër që e man me i pension, me thanë. Ku me borje, ku me atë pensionin, kështu po ushqen edhe fëmijën e vogël, edhe vetën e një goca që e kam, edhe gjyshja vetë është kreta pensioniste, me atë pension 100.000, 120.000 pension. Ku marrin verësie, ku me atë pension, kështu kanë jetu deri tash. Ju i keni ofruar mbështetje vajzës? Po. E kam fëmijën teme, më nga mundësi sa kena pas. Me thanë drejt. Sa muajshe është vajza e vogël? 8 muajsh. Gjatë këtyre 8 muajve është kujdesur vajza Gjysha më tepër, me thanë drejt, gjyshja. Gjysha e djalit, e dhandrit. Çfarë prisni sot? Ne kemi të na lirot sa ma shpejt, vite familja vetë, mos shkatrojmë një sot një familje që është me drejt Zotit. Nuk është e pa drejt kjo, kjo është me drejt Zotit, me thanë drejt, është gjynah. Ai mrena në burg. Edhe fëmija ime këtu për jashtë me gjithë fëmijën e vet, për torturohet, se i ka punë në shkret. Punë privat, jo punë shtetit komunale, natë e ditë punote, edhe ditë punote, edhe natën komunale, punë shtetit. Ai e madhe. Është një pension vetë i tretë, edhe i vetë në burg, vetë i katër, me i pension, që të bëj? Kaq kisha. Faleminderit. Ore, fol beso, vetëm vish jo finga. Duam drejtësi! Duam drejtësi! Duam drejtësi! Duam drejtësi! Duam drejtësi! Duam drejtësi! Në nuk di sove dhe pavaj. Shtetet nuk dihet, do më thënë këtë që bëhet.